dhe të përshëndesja në këto qaste zotin Muhamed Sedini, i cili është president i Federatës së Futbollit në Maqedoninë e Veriut dhe ai do të na jap opinionin e ti lidhur me çështjen, sidomos mbi zhvillimet e fundit në Shqipëri, por do të bëjmë edhe një krahasim, duke qenë se edhe për të nuk është se ka qenë fort e lehtë për të fituar postin si president i Federatës së Futbollit në Maqedoninë e Veriut, kjo për shkak se edhe ai ka pasur probleme sa i takon qeverisë, që duket se nuk ishte fort mbështetëse ndaj kandidaturës së tij. Ju përshëndes zoti Sedini dhe shumë faleminderit që pranuat të jeni pjesë e programit. Përshëndetje për ju dhe për gjithë teleshikuesit tuaj. Përpara se të nisim bisedën, në fakt për ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në Shqipëri, jam shumë kurioze si shkon futbolli në Maqedoninë e Veriut, si është situata atje. Me vetë faktin që ne jemi në balotazh tash, që duhet të marrim pjesë marrëdhënies në Palermo të Italisë, në Italinë dhe në ato që gjatë vitit të kaluar ishin pjesë marrëdhënies në kampionatin evropian, do të thotë që punët në Maqedoninë zhvillohen mirë dhe ecin përpara. E kuptoj. Nëse flasim për futbollin, për kampionatin, për skuadrat, Shkëndija, edhe të tjera me radhë, si është situata e tyre dhe si do ja dilni të ngrini nivelin e futbollit në Maqedoninë e Veriut? Neve si federatë, por jo vetëm neve si federatë, gjithë federatat bëjnë vetëm administrimin dhe punën që duhet të bëjnë për klubet, dërsa klubet ato transfere që i bëjnë është punë e klubeve në fakt. Për të arritë më të mirën për klubin e vetë, se cili nga klubet, ajo që është Shkëndija, po Vardari, apo Shkupi, Renova, apo gjithë klubet që marrin pjesë. Diçka që ka bërë shpesh për shtypje është fakti se klubet të Maqedonisë së Veriut, sidomos Shkëndija, ja ka dalë shpeshherë të shkojë shumë pranë atij kualifikimit, pavarësisht se nuk e ka arritur. Megjithatë, aktualisht, sot, cila është skuadra ku ju të paktën në krye të futbollit në Maqedoninë e Veriut keni pritshmëritë më të mëdha se mund të arrijet një sukses i madh? Me vetë faktin që shihet që klubet bëjnë investime jashtëzakonisht të mëdha këtu në Maqedoni, si Shkëndija, që është me sponsorin e vetëm që ka ekologun, zotrin Lazim Destanin, dhe klubi futbolistik Shkupi nga Qairi, pritshmëritë janë me të vërtetë shumë të mëdha për një sukses më të madh në ndeshjet ndërkombëtare. A e kuptoj qartësisht. Shikoni, zoti Sedini, një nga arsyet kryesore, pavarësisht vëmendjes edhe absolutisht vlerësimit edhe gjithçka që shqiptarët kanë për Shkëndijen sidomos, sigurisht që një nga arsyet kryesore sepse donim të bisedonim me ju ka të bëjë me faktin se dhe ju nuk është se keni pasur fort lehtë të zgjidheni në krye të Federatës së Maqedonisë së Veriut, kjo për shkak të politikës atje edhe një farë jo mbështetje e shumë të madhe që keni pasur. Si a keni dalë personalisht të siguroni vendin që keni aktualisht sot? Është shumë mirë në moment kur përzihet politika, dihet fryma e çdo sportisti. Në moment kur politika vdor apo do të përzihet në sport, delegatët bashkohen, sportistët bashkohen. Këtë voja u themi juve me plot sinqeritet më të madh që e kam. Pa marrë parasysh se këtu vendi ku jam unë dhe ku jetojmë ne këtu në Maqedoni, delegatët janë nga nacionalitetet më të ndryshme, janë maqedonas, janë shqiptar, janë turq, por kur vjen puna për sportistin, ato bashkohen. Kështu që mendoj që në çdo kohë dhe çdo moment kur politika përzihet, ato bashkohen. Si do t'i komentoni ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në Shqipëri? Besoj që ju jeni informuar rreth gjithçka që ka ndodhur deri më tani. Sigurisht që po. Sigurisht që e ndjeki situatën çdo ditë. Kam marrëdhënie me biseda me çdo secilin nga miqtë e mi. Është tronditse kur sheh në shtëpinë një presidenti apo më mirë thënë në antarin e Këshillit Ekzekutiv të UEFA-s të eksplodoj një trotil dhe të jam i gëzuar që nuk ka ndodhur diçka më shumë. Vetë ky fakt më gëzon që nuk ndodhi diçka më me tragjedi më të madhe. Por nuk mund të rri indiferent dhe të mos shqetësohem, edhe pse nga larg e shoh këtë situatë. Prandaj nuk dua as që të mendoj se kjo mund të ndodhë dhe të ketë ndonjë qasje nga pjesëtarët që për momentin janë të kyçur për të marrë vendin e parë në Federatën Shqiptare të Futbollit. Nga se këtu nuk është sulmuar vetëm Armando Duka, është sulmuar edhe UEFA. Vetë Armando Duka është antar i Këshillit Ekzekutiv të UEFA-s, njeriu që në bashkon të gjithë neve, bashkon fillimisht sportistët në Shqipëri, por bashkon edhe rajonin, ku unë jetoj, ku jeton Agim Ademi,
dhe ku jetojnë Savićević apo të gjithë të tjerët. E kuptoj qartësisht. Në fakt, nga pikpamja juaj, si do të gjykonit, po themi, për të lënë më njanë këto zgjedhje edhe gjithçka tjetër sa i takon zhvillimeve të fundit në Shqipëri. Ju si do ta vlerësonit apo gjykonit nivelin e futbollit në Shqipëri, që shpesh akuzohet për gjithçka mund të akuzohet një ndeshje futbolli, dhe qoftë nga infrastruktura, qoftë nga gjithçka ka ndodhur vitet e fundit. Si do të jepnit një vlerësim tuaj? Shike, është normale të gjykohet gjithçka dhe në fund të ditës çdo herë e ka fajin kryetari i federatës. Edhe referi nëse e bën një gabim më të vogël në fushën sportive gjatë një ndeshje, në fund të ditës e ka fajin kryetari i federatës, sikur se kryetari është refer. Por më besoni, kjo është, e thash edhe më herët, është punë e klubeve për arritjet e tyre dhe ato do të arrijnë diçka më shumë apo më pak. Transparencë normalisht do të ketë federata ndaj të gjithë klubeve, të jetë transparent ndaj të gjithëve. Unë jam kryetari i Federatës së Futbollit të Maqedonisë dhe unë nuk shikoj vetëm Shkëndijën. Po shikoj të gjithë klubet, nga se të gjithë klubet janë pjesëtare të kësaj federate. E kuptoj, kur keni pasur rastin tuaj konkret, atëre kur ju thatë që politika nuk është se ka qenë fort mbështetëse ndaj kandidaturës suaj, edhe keni qenë pak a shumë në të njëjtën situatë, se duhet edhe për një publik që nuk e njeh në Shqipëri sidomos, duhet ta sqarojmë, keni qenë pak a shumë në të njëjtën situatë të vështirë. Si a keni dalë në atë periudhë? A jeni drejtuar UEFA-s, a keni kërkuar mbështetje nga institucionet më të larta të futbollit? Jo, unë s'jam drejtuar UEFA-s. U drejtua UEFA tek unë. Nga se me vetë telefonata që bënte politika drejt te UEFA, marrëdhëniet UEFA çdo herë dhe në çdo moment bron aleatin e vet. Bron pjesëtarin e tij, anëtarin e tij. Pa marrë parasysh këtu a është Mohamed Sejdini apo është Armando Duka apo është dikush tjetër në vendin ku jemi ne. Ato do të mbrojnë institucionin. Dhe e di shumë mirë në atë kohë se nuk ka qenë shumë larg, ka një vjet. Kur krerët e shtetit u paraqitën tek UEFA dhe të tregojnë gjëra e pa gjëra, e di që UEFA u përgjigj vetëm me një fjalë. A doni të merrni pjesë në kampionatin evropian apo s'doni? Nëse doni të merrni pjesë në kampionatin evropian, hiqni dorë nga Federata e Futbollit të Maqedonisë. Hiqni dorë nga punët që bëjnë sportistët. Dhe normalisht në të njëjtën moment besoni që u tërhoq politika, u tërhoq nga se pasojat dhe në fund të ditës nëse shkon në një restorant, kur hanë ushqimi dhe pinë diçka, të vjen fatura dhe dikush duhet të paguaj atë faturë. Dhe pe i kju, më besoni se faturën në fund do të paguaj dikush. A kuptoj, me gjithatë, zëdi, se i dini, ju thoni me të drejtë që UEFA kërkon, sidomos që politika të ri largë futbolit, largë federatës dhe gjithë kajtë tjetër, për pse ka që interes të madhë të bëhen bashkë, gjithë një kur ka zgjedhje ndodhë një situatë e tilë? Normale është, po edhe politika mirë është që interesohet për gjithë shka, por të vnoj dorë dhe me pakusht dhe me gjithë shka të marri të ndërmarë të gjitha masat, dhe të edhim që pushtet, jo është pushtet, dhe mojë të bëjë gjithë shka, por më vësoni që kjo e prish imajin jo e tëmë të sportit në Shqipëri, por e prish edhe imajin e vëndit, e prish imajin e shqiptar dhe Shqipëris për balë syve të ndërkumtarve. Kjo është gjykimi juaj dhe ashtu si që ju e përshkruani. Pse mendoni që është një situatë e njëjtë kjo e juaj me ata aktuale në Shqipëri dhe si procedohet në vendet të tjera të botës? A ndodh paka shumë e njëjta gjë kudo? Nuk e di. Të është ndodh gjithë kundi kjo, mësoj që në vendet më demokratike nuk ndodh kjo, por më shqeson fakti që vendet pretendente si që janë Maqedonia, Shqipëria për në bashkimin e Europian, hyrje ose pritjen e datës për hyrjen e bashkimit evropian, besoni se kjo ka një ndikim shumë të madh. Në fund, si mendoni, kush e fiton këtë betejë zakonisht, paktën? Unë mendoj që futbolli gjithmonë fiton. Sportistët fitojnë çdo herë, sepse e kanë frymën e fituesit. A kuptoj. Unë dua t'ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë për intervistën e ndryrjen në program. Shumë faleminderit.